Shkojmë drejt për drejt në ndërvojë shikues, do të ndjekim zotin Taulant Balla, kreun e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Dhe autoritetet e tjera të rëndësishme shtetërore, por dhe përfaqësues të opozitës. Kjo vizit vjen në një moment të rëndësishëm, do ta quaja, po të kemi parasysh publikimin nga ana e Komisionit Evropian të Progres Raportit, i cili duhet të arrit theksoj është një prej progres raporteve më të mira, që Shqipëria ndoshta më i miri, dhe që i ka hapur, do ta quaja, dritën një shile edhe nga aspekti o këndvështrimi i Parlamentit Evropian për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare, pra që është ai momenti formal i fillimit të bisedimeve të një vendi që synon të ndarësohet në Bashkimin Evropian, edhe pse kjo në mënyrë të do ta quaj unë të pandershme është ndërlidhur me zgjedhjen e mosmarrëveshjeve mes një vendi antar sikurse Bullgaria dhe Maqedonia e Veriut, dhe që unë shpresoj që kjo çështje të zgjidhet, por që është e pamundur që kjo çështje të marrë një drejtim, besoj edhe nga kushtet e krijuara, qoftë në Shkup, qoftë në Bullgari. Megjithatë, ajo që është e rëndësishme për Shqipërinë është që ne do të vazhdojmë të intensifikojmë përpjekjet tona për të çuar më përpara reformat. Kemi biseduar për çështjet që lidhen me reformën në drejtësi, për ecurinë e kësaj reforme, për nevojën e dakordësisë të gjitha palëve për zgjatjen e mandatit të organeve vettingut deri në 30 dhjetor të vitit 2024, që është një nevojë që ka buruar nga ose sugjerimi që kanë sjellë ekspertët, nuk është një çështje politike, nuk duhet të jetë kurrësi një çështje politike, dhe në këtë këndvështrim unë mendoj që jemi në kushtet e një nevoje emergjente që palët të bien dakord, jo si nevojë një dialogu apo si një marrëveshje politike, po si nevojë që ka vetë që sjell vetë ai sugjerim që kanë dhënë ekspertët. Bashkëruesi ka bukuar një opinion të Komisionit të Venecias pikërisht për shtyrjen e afateve të vettingut, por kjo është abstenuar nga Fatmir Xhafaj, i cili udhëhoqi dhe reformën e drejtësi. Duket se kur ka një mungesë dakordësie mes Partisë Socialiste? Nuk ka mungesë dakordësie fare. Natyrshëm zot Xhafa është një nga ata njerëz që ka dhënë kontribut të rëndësishëm në draftimin dhe në çuarën përpara të miratimit të reformës drejtësi. Kemi pasur një diskutim edhe së bashku me mua sekretar grupi, ku zoti Xhafa ka prezantuar të këndvështrimin e tij lidhur me këtë çështje, sepse ai mendon që Komisioni i Venecës ka pasur një opinion për këtë, por kemi rënë dakord me idenë që ne të kemi një opinion të ri, sepse ka pasur sensibilitete dhe nga opozita. Ne kemi dëgjuar çfarë opozita ka ngritur në fakt për këtë çështje dhe mendoj që po jo vetëm opozita dhe edhe ekspertë të tjerë, dhe pyetjet për Komisionin e Venecias janë miratuar dhe natyrshëm besoj duhet janë nisur në mënyrë që të shpëtojmë sa më shumë kohë. Shumë faleminderit.